Mos fillimin e çështjes penale për kallëzimin e bërë nga kryetari i Partisë së Lirisë dhe anëtarëve të autoritetit të dosjeve, deputeti Petrit Vasili e cilësoi një vendim skandalos të një prokurorie të kapur nga Edi Rama. Kjo çështje do të ndiqet deri në fund dhe në rast se procesi gjyqësor do ta kërkojë, ajo do të ankimohet në të gjitha nivelet e gjykatave të vendit, por nëse është e nevojshme, edhe në gjykatat ndërkombëtare. Për avokatin Gjenc Xhokuta, hetimi nuk është i rregullt dhe prokuroria ka vepruar në kundërshtim me ligjin në mënyrë të njëanshme. Sikurse nga ana tjetër, ai si avokati i Metës nuk është pajisur me dokumentacionin e kërkuar nga ai vetë nga autoriteti i dosjeve. Po, një video në të cilën ajo deklaron që ka kryer verifikimin, ndërsa e pyetur në prokurori zonja Sula thotë që ne nuk kryejm verifikimin se na pengon ligji. Autoriteti i dosjeve me 25 korrik njoftoi kuvendin për ekzistencën e një dosje të irsigurimit, pjesë të cilës ishte Ilir Meta, por dosja nuk mund të hetoi pasi ish presidenti ka certifikatën e pasurtisë së figurës nga komisionet Bezhani e Mezini. Me këtë argument, autoriteti i dosjeve kërkoi ligjvënësve dritën jeshile për verifikimin e dosjes të fjalë, që u pasua me depozitimin në kuvend nga ana e majorancës e kërkesës për ndryshimin përkatës ligjor. Parashikohet çështja e bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit.